Unë po të kallëzoj që nuk rri mo me këtë njeri që nuk punon kurr. Mirë, a po menon ti që edhe e se do punën, a? Alo? Bab, unë sot vi te ti edhe nuk du m'ja pa mo sytë këti njeri, a more vesh? Ej, mshile bre gojën, ej, mshile bre po të tham, ej, mo be se ma shashtri se nipin, ej. Jo se dhe ti shumë i ke jep krah këtij. Mshile bre gojën, kadal bre, kadal. Mirë, qysh po menon ti? Unë po të kallëzoj që nuk rri mo me këtë njeri që nuk punon kurr. Mirë, a po menon ti që edhe e se do punën, a? Po që tash ju ka nalë puna, normal biznisi qilet, mshilet. Unë nuk e di shka pe zgatë. A e din ti që une me javë mshel jam tu nejt në shpi, mos me mujt njeri një dëshirë mo ma plotsu. Biznis, biznis është kjo, nëherë mund mu nalë, çka dashte ti? Une sot vi te ti edhe qikaq, une mo këti ftyrën s'du m'ja pa. Ani, pritum, unë vi ka tash ti veç ti kry do punë, edhe erdha.